Rikthehemi në transmitim të drejt për drejt me ngjarjen e ndodhur mëngjesin e sotëm në kryeqytet në zonën e Shkozës, një krim brenda familjes ku kanë mbetur dy viktima, një 37 vjeçare nën e dy fëmijëve dhe autori i krimit i cili ka vrar veten. Unë do të lidhem me kolegun Ermal Via sepse detajet të reja kanë ardhur në redaksinë ABC News. Ermal, përshëndetje edhe një herë. Atëherë, arma e krimit është gjetur pas banesës. Dyshohet se është babai autorit të krimit që e ka fshehur, çfarë është zbuluar dhe dyshohet gjithashtu se edhe një person tjetër është përfshirë në krim. Cili mund të jetë ky person? Çfarë thot policia? Në fakt nuk bëhet fjalë për një person tjetër, por përveç bëhet fjalë për babain e autorit të krimit, i cili burime paraprake duhen thënë këto në fakt Kostana, ka dyshime që babai i autorit të krimit të ketë larguar armën e zjarrit tip pistolet me të cilin Roland Sinani fillimisht ka qelluar 37 vjeçaren Mirela Sinani dhe më pas ka qelluar edhe vetin. Këto janë falni informacione paraprake nga grupi hetimor që kanë dyshime se për shkak se arma e zjarrit nuk është gjetur pranë trupit të viktimës, i cili për njëherë pas vrasjes së 37 vjeçarit ka qelluar edhe veten, pra ekspertët kriminalistë nuk e kanë gjetur pranë trupit të viktimës pistoletën, por e kanë gjetur atë të zhvendosur pranë një vend tjetër dhe për këtë kanë dyshime se babai i Roland Sinanit mund të ketë tentuar të fshehë armë krimit dhe për këtë në fakt ai është duke dhënë ende sqarime në komisariatin e policisë, atje ku është marrë në pyetje nga efektivit të policisë në lidhje edhe me ngjarjen. Sa i takon dinamikës së krimit të rënd, që fillimisht 37 vjeçari është qelluar me një plumb në gjoks dhe më pas 43 vjeçari më njëherë pasi ka dalë nga banesa ka qelluar edhe veten sërish me një plumb në pjesën e kokës duke i dhënë fund edhe jetës. Ajo që tashmë është duke verifikuar nga grupi hetimor ka të bëjë në lidhje me dinamikën e ngjarjes apo me tentativën për të fshehur krimin apo për të fshehur armën e krimit për të cilat babai i 43 vjeçarit është duke dhënë sqarime në ambientet e policisë. Pra këto janë detajet e reja, e bëjmë edhe një përmbledhje Ermal, krimi ka ndodhur mëngjesin e sotëm në orën 4 mëngjesit dhe bashkëshorti 37 vjeçares i cili punon të taksi nuk ndodhej aty. Bëjmë edhe një përmbledhje të lutem. Ngjarja si kundër e përmendëm edhe në lidhjen tonë të parë në fakt Kostana ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm ku 43 vjeçari Roland Sinani një problem që sipas një person që sipas policisë her pas here ka patur probleme të shëndetit mendor dhe për cilin ai edhe kuroi ka qelluar në banesë ku natën e tij 37 vjeçare Mirela Sinani në momentin që ajo ndodhej e vetme në dhomë bashkë me fëmijën e saj vetëm 2 vjeç. Më pasi ka qelluar për vdekje Mirela Sinanin, është ka dalë në oborin e banesës këtu në Shkozë dhe më pas ka qelluar edhe veten duke i dhënë fund jetës. Të dy në fakt deklarojnë qoftë edhe personat të cilët, pra themi banorët e zonës, deklarojnë se këta persona nuk kanë patur konflikte familjare apo dhe konflikte me banorët e zonës. 43 vjeçari autori i krimit njihet si person i qetë, jo problematik. Me herët ai ka qenë edhe pjesë e forcave të ushtrisë, ndërsa në momentet e fundit, pra para se të ndodhte edhe ngjarje rënd, ai punonte në një servis në zonën e Alidemit, pra ishte një person i qetë dhe jo konfliktual. Pista kryesore në fakt në cilën po hetonte edhe policia e shtetit është ajo sa i takon probleme shëndetësore apo gjendje së rëndë psikologjike që mund të ketë patur 48 vjeçari që e kanë shtyrë atë të kryej vrasjen e kunatës së tij Mirela Sinani pa bashortes së vllajit të tij dhe më pas t'i hap fund edhe jetës së tij. I vllai i viktimës në momentin kur ka ndodhur ngjarja rënd për shkak se punon si taksixhi nuk ndodhej në banesë, ai ishte duke punuar në fakt në këtë orë të vonë të natës, ndërsa fëmia tjetër i viktimës, pasi viktima kishte dy fëmijë, një i moshës 4 dhe tjetri i moshës 2 vjeç. Fëmia i moshës 4 vjeç nuk ndodhej në banesë në momentin e krimit, ndërsa në dhomë ku ndodhi dhe ngjarja rënd, ndodhej vetëm fëmia vetëm 2 vjeç. Tashmë, si kundër e përmendëm, fakti edhe në momentet e lidhjes tonë të parë, banesa është kthyer në një skenë krimi, asnjë nga familjarët nuk ndodhet atje, janë vetëm efektivë të policisë që vazhdojnë të bëjnë qyrjen e vendit të ngjarjes. Dyshime në fakt janë edhe për një pistolet, pistoleta e krimit e cila nuk është gjetur pranë trupit të autorit të krimit apo edhe të viktimës së mbetur nga kjo ngjarje rënd dhe tashmë efektivët kanë dyshime dalim i pak tek ky dalim i pak për ta fshehur këtë. Të lutem, dalëm i pak të ky detaj, edhe të ky zhvillim i fundi, që pistoleta nuk është gjendur pranë trupit të viktimës. Ky detaj,
pavarësisht se ne nuk mund të dalim në përfundime, duhet presim rezultatet e hetimit, por a shton një pist të re hetimi që mund tjetë dikush tjetër që të ketë kryer këtë krim, apo i mbetet pra sërish 23 vjeçarit, mbetet ai i vion të dyshohet ai si autori vetëm i krimit, ka vrar kunatën dhe më pas edhe veten, apo ka dhe një pist të re hetimi, pas këti detaj, kur pistoleta është gjendur larg trupit të ti, disa metra larg trupit të ti. Dërsa kujtojmë që në komisariatin numër 1 të policisë të Tiranës janë duke u marrë në pyetje nëna dhe babai i viktimës, atij që për momentin dyshohet si autori i krimit, të cilët jetonin në një banesë. Nuk mund ta themi këtë. Kostana, nëse më dëgjon këtë, nuk mund ta themi, duhet të jemi korrekt. Autori i krimit edhe zyrtarisht nga policia është 43 vjeçari Roland Sinani, i cili fillimisht ka qelluar më falni, ka qelluar kunatën e tij dhe më pas ka qelluar edhe veten. Ky është edhe versioni zyrtar i policisë së kryeqytetit, ndërsa sa i takon gjetjes së armës së krimit, ekspertët janë momentet e parë në fakt sa i takon ngjarjes së ëndë dhe janë duke kryer verifikime për të parë nëse persona të tjerë mund të kenë tentuar të fshehin armën e krimit dhe ky do të jetë një pjesë tjetër e hetimit, ndërsa sa i takon ngjarjes së ëndë, të paktën policia e kryeqytetit thotë që është 43 vjeçari Roland Sinani, cili ka kryer fillimisht ekzekutimin e kunatës së tij, më pas edhe ka qelluar edhe veten. E qartë. Atëherë kjo është pra ngjarja e rëndë ndodhur mëngjesin e sotëm në kryeqytet. 43 vjeçari ka vrarë kunatën, nën të dy fëmijëve, nusën e vëllait të tij dhe më pas edhe veten. E mbyllim atëherë lidhjen këtu. Ermal, të falenderoj shumë.